Ser pas here, pra nuk është se nga Serbia po shkon nga e sankcionuar i njohjes juridike që ndërmjetësuesi ju ka dhënë palëve, neve kemi nivel të barabartë, si më thon, të prezantimit. Mirpo, nuk jemi të barabartë me pozicionin politik dhe me fuqinë aktuale, sidomos me pozitën në dialog në kuptimin e raportit të Kosovës me ndërmjetësin. Për arsye se masat Kosovës ju janë vendosë nga ndërmjetësi, është mas e vërtet që masat janë vendosë me strategji konsensuale. Nisë është nga bënda antarë të unionit? Me konsensus. Përveç që është me konsensus, është e përdorë dhe metodat veçanta për t'i vendosë të masa. Duke i mendu që këto dhe t'jen fuqizuse në, ose presion për Kosovën në raport të, me jetësim në planit cilin Bashkimi Evropian ka ofruar. Mirpo, në një reagim kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, pjesë cili do të sjellim vetëm pas pak, pra ai thosë se un lutem që ky mos jetë edhe një takim bosh ku palët do të fajsojnë njëra tjetrën. Ndërlir... Sepse në analizën e tij ai sheh pra që Kosova është pala e cila humb sepse Serbisë po i konvenon pikërisht ky prolongim i procesit. Shif, është më së vërteti që Serbisë i konvenojnë mirë po nga aspekti, këtë po në e thonë diplomatët, sidomos këta që po merën si referencë e mendimin ndryshe nga instanca zyrtare shteteve gjetëse që edhe që i kanë vendosë masa dhe që bojnë, po e bojnë presionin. Mirë po, në këtë rafsh, Kosova konsideroj që do të duhej të ishte më e sinqert, për është se po duke që është, dhe të njihte kapacitet dhe fuqinë e vetë politike, po edhe afërsinë që ka me këtë synimin e partneritetit